Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Velia, inspektoi punimet në mjediset e reja të godinës Iliria në qytetin Studenti, ku do të funksionoi përkohësisht Kolegji i Europës, si dhe vizitoi konviktin e transformuar. Sigurisht që kjo është një seli e përkohshme, dhe është, le të themi, kolegji i përkohshëm, para se të vi ndërtesa e ultramoderne me të cilët edhe kryeministri dhe gjithë qeveria po mobilizohen për ta përgatitur, por besoj që 1-2-3 vitet e para do jemi këtu. Konviktet janë të njëjtat me ato që do jetojnë edhe studentët tanë. Kështu që fakti që studentët tanë nuk trajtohen me vete, po ne për 600 e ca student, përfshirë të 32 të Kolegjit të Europës, do të kemi të njëjtin trajtim në konviktet e reja që janë bërë me kontributin e KFV-s. Më bën të ndihem vërtet krenar që nuk kemi një punë me dy standarde, punë me të njëjtin standard. Velia i tha se tre studentët shqiptar të Kolegjit të Europës kanë marrë bursë nga Bashkia e Tiranës. Se dim që do jetë një investim, në fakt jo një shpenzim, po investim. Pra ne kemi investuar në tre super personazhe, të cilët me gjasë do jenë nesër negociator të ardhshëm, do jenë diplomat të ardhshëm dhe do të çojnë lart Shqipërinë në këtë ambicie të jashtëzakonshme për ta ngritur flamurin, siç e ngritën në Paris, por për ta ngritur tani në tjetër komunitet të Bashkimit Evropian. Kampusi i Kolegjit të Europës në Tiranë do të ofrojë një program akademik me standarde europiane për studentët dhe profesionistët nga Shqipëria, rajoni i Ballkanit Perëndimor, si dhe nga 21 shtete të ndryshme të Bashkimit Evropian.